Eu përshëndetje shqipe, mirë se ardhët e një video e Reaper Gaming. Sot shqipe kena me lujtë në Roblox. Kena me vazhdu e botën e 28 ku e kena lonë. Se kum lonë pak anash këtë loj. Kum lonë anash se po kam, nuk po kam as kohë mu marrë me video. Edhe që ata e kum lonë lojën pak anash këtë loj. Kështu që po vazhdojna me botën 28. Që shpeshofo ne, kjo botë të ko ka shumë e izi. Qështu? Pop, që është të Qërë mas një kohë janë nisi pak me rashin këtë na se valojn shumë u konë zhek si vjet u konë zhek shumë ma zhek se si vjet që u konë në asë një herë se moj men që u konë ka që nëzet pile ma në fund që u fladit pak. Ja nisi me rashi. Po normal tak. Jena të shku ka vjesht, a edhe dy javë dit edhe kjo muj shkoj. Po jena të nan vjesht. A po kupton. Ky vit që përshkan që ta është ky vit u konë maj miri për mu, për momentin, për mu e u konë viti maj mirë njët. Edhe i kena bo, i kena bo e 4.000 suba, edhe i kena mri 1 milion viewsa. Që e ju falimderoj shumë. Tashti shipe jem me ka poshtu bo video se tashtit mu kan rrit flot shumë edhe mu vazhdoj me ka posht deri sa ti prej. Edhe sot është e dill ku jem të e bo këtë video. Besoj këtë video jo kini me po nesër të hanën. E une në është atë mërkurë në Shqipe, e kom një jetë me bo... Kom një jetë me shku... Në Pistren. Me bo një vlog edhe besoj që kom e taku ta Ullantin. Edhe... Endisin. Gjësë se kini me po vlog kini me po vlog kini me po Thank you.
pak shipe. Ke qeku këthim. Nau ka ngull, nau ka ngull. Jo, mos më. S'ka mune nerva mu po nervos këto. Jo, më qëfar ti. Finisci già ti qua. Se muove rieti io scam c'è problema. Shkojte bota e 29, ta kryo dhe botër e 29. Po vazhdojna. Në të këshyri Clean të këshyri shka këmar. Këmar që to Pimar që të trofeja 2-3 spina i ka maj të këshyri shka përna që uaj. Bye.
Sa shumë më reflektoj ka kjo motorri. Nuk më i mërën e s'kam nerva më morë kështu. Më bu nervoz. Mosum qoni invajta që invajta. Okay, çështë.
Coco, oh, meu watch spawnia zone M flash cowball. Ta bëj njerë natën me kry që të mapë që ishë përdo këtë. Sa mirë u shika natën. Mashallah Samir Bigashi. Ta e 29.
shkojnë atë bota e 30 ta luajnë gati për bidon e ardhshme. Okej, shipe, që kjo do me thonë ke videoja për sot 21 minuta ka dal. Mos harroni të bëni like, share, comment dhe subscribe, shihni video tjetër, mirëpafshim.